për kero kom puna. Po të me shit edhe dhe tash ajtë mërë të qitive ato, në pse jo, edhe se i kom gro këtë gja. Se u kon qasi ajtë, u kon kërë që qëtin, u kon kërë i shpejt, u kon Mercedes A-Class, kështu 45 AMG u kon. A po ma shet qysh çashtu i presh, qysh po ma shet, a po ma shet, a ku ma din, me bo hajgare edhe me nxjerr ndonjë çmim të mirë, po ja. Jo jam që flen kjerë ndroj çdo vjet, kam qef me ndru kjerë. Çka u kon diçka një postim i joti për një veturë në shitje, a një shka u kon diçka shka ish bo, shka tu kishin bo virale djalë të sene. Jo, unë s'mirna me TikTok, me kësi sene virale, po të kallzoj drejt, as që s'm pëlqen hiç, se tash ti është puna veç mu bo viral. Veç del fol për shembull ku me di çka edhe mu bo viral, a din. Veç ja Nashta hush s'ki diçka. kur far puna, si kur veç tash ti gati ka një herë, më thon sa ma shumë e bo badallaki, na ma shumë më dhez. Më kon i mirë ty bes nga kërkush. E vërtet. E, jo, për kero kom puna. Po të me shit edhe dhe tash ajtë mërë të qitive ato, në pse jo. Edhe e qita edhe u lajmun ka shumë njerëz, po në fund tani e bona që është një pazare, mora një tjetër e këto. Po, më intereson- Edhe të shereti, shkoni ato i kanë kerët e mira, i falenderoj ata për një biznes shumë të mirë. Se shka pas kam bo ata. Jo, se ma kam reklam bo, jo, ma pa kam pare. bo një çmim të mirë në kerët mm. Edhe meriton se valla u kon kerë i mirë. U kon nuk i Edhe kja se, jo. edhe se i kom gro këtë gja. Se u kon qasi ajt, u kon kerë që qëtin, se u kon kerë i shpejt. Çfarë u kon? Me, u kon Mercedes A-Class, kështu 45 AMG u kon. Ta më rënja marrë veshun në kirani, çfarë u de, kon? ama jo. Këta që janë, kur të din që po të thirrën AMG, këta janë shkojnë flok. A, do më thonë, kerrit favorit koka OMG, Mercedes, ja? Jo, tash ti ka. A, sa po ndroj kanë, a? Ndroj, jam që flen kerë ndroj çdo vjet, kam qef me ndru kerë. Okej. Mi provu sa kerë. Si përfundim çka ndodhi me çat kesh, çka të thëshin njerëz kur të thërshin? A të drejtojshin ty si Qysh po futbollist? ma, a po ma shet, qysh çashtu i presh, qysh po ma shet, a po ma shet, a ku ma din, çashtu, mënojshin me bo hajgare edhe me nxjerr ndonjë çmim të mirë, po ja. Po. Ja. E ka merituar një çmim të mirë, kështu që këta ma bënë çmim të mirë edhe e mora një kerë tjetër, unë e dola i knasht, edhe unë edhe ata. Po tash e kum po që e ka ble dikush, e po më ka lëjnë, edhe wow, ku bi zhurma e tina, se po më këso far zhurma, dhe po Thash, e, unë kujtoj që ndo ku me to. Tu kujtu keri apet, a?